marim parasysh gjetjet dhe konkluzionet preliminare të vëzhguesve ndërkombëtar nga zyra e OSBE-s, si dhe zyra për institucionet demokratike dhe të drejtat e njeriut, për zgjedhjet e parakoshme parlamentare në Serbi, të cilat, siç e dini, u mbajtën më 17 dhjetor, në dritë të këtyre gjetjeve dhe përfundimeve preliminare, konkludoj me shqetësim se procesi zgjedhor kërkon përmirësim të dukshëm dhe reforma të mëtejshme, me që funksionimi adekuat i institucioneve demokratike të Serbisë është në thelb të procesit antarësimit të Serbisë në Bashkimin Evropian.